Zoti Artin Hysenlika, faleminderit që pranoi ftesën e emisionit Gjurmët dhe mirë se u gjejmë këtu në ambientet shumë moderne të restorantit tuaj të quajtur Asador. Faleminderit dhe mirë se erdhët. Faleminderit dhe ju për mikpritjen. Të lutem. Zoti Artin, ju jeni një nga personat me stazhin më të vjetër, jo vetëm në këtë restorant, në restorant Asador, por edhe si jetëgjatësi e profesionit tuaj, si shef i kamarierëve, apo jo? Po, patjetër. Ky është një investim shumë i ri dhe modern, i inauguruar vetëm pak muaj më parë. Po, rreth. Ç'mund ta thoni për punimet këtu, sa zgjatën punimet edhe si ka nisur puna në këtë restorant elitar që ndodhet në një zonë shumë elitare të Tiranës, në Tiranën e Re? Po. Restoranti zanafillën e nisjes sonë kishte në gusht. Bëm një investim goxha të madh, rikonstruksion total i ambientit, duke qenë se edhe kriteret e zonës ku jemi vendosur në të themi në zemër të Tiranës, kërkojnë që të kemi një restorant elit, modern dhe sa më i përshtatshëm për gjithë llojet e klientëve që kemi. Po, pra ndodhemi pranë stadiumit Selman Stërmasi? Po. Në qendër të Tiranës së Re. Kemi pranë dhe zonën e komunës Parisit, po. Bulevardin Dëshmorët e Kombit, bllokun, pra jeni në zemër të Tiranës. Po, kemi akses në gjithë Tiranën. Po, si ka nisur puna në këto ditë, muaj të parë të inaugurimit të këtij investimi kaq modern? Po, puna është goxha mirë, eci me ritme shumë të mira, punojmë, mundohemi që të kënaqim çdo klient që na vjen me produktet tona, me gatimet, me shërbimin, me ambientet që ofrojmë të gjitha. Po, Artin, ku jeni të fokusuar ju si restorant në gatimet tuaja? Pra kush janë gatimet tuaja specifike? Peshku, mishi? Po, jemi të fokusuar, kemi një kuzhinë komplekse me përzierje peshk dhe mish. Po. Ofrojmë çdo ditë produktet më të freskëta të ditës, të cilat merren nga peshkaregjat me të cilat neve kemi marrëdhënie. Mishi sigurisht është një produkt që vjen prime nga vende të ndryshme të botës, si Japonia, Argentina, Irlanda. Përdorim produktin më të mirë të ditës. Po. Çdo ditë varemi nga peshkimi i ditës për të shërbyer për klientët tonë. Po. A keni ju, megjithëse do na shpjegoj më vonë shefi i kuzhinës, keni ju pjata që mbajnë emrin Asador, pra specifike vetëm për ju? Kudo, dhe ke peshku dhe ke mishi? Po, kemi pjata që mbajnë emrin Asador dhe shefi do t'ju shpjegoj më mbrapa. Domethënë, janë pjata jo shumë të ngarkuara, të thjeshta, por të bukura dhe shumë të shijshme. Po, Artin, në një bisedë paraprake që bëm para pak ditësh bashkë, ku pronarët ju zgjodhën ju që t'jepni këtë intervistë për emisionin Gjurmët dhe përfaqësoni këtu edhe pronarët me këtë intervistë për restorantin Asador, më thatë që këtu specifike për këtë restorant elitar është edhe një kusht pra që njerëzit të vinë të veshur në një mënyrë sa më serioze, sa më dinjitoze që t'i përshtatet këtij restoranti, apo jo? Po, duke qenë se jemi një restorant fine dining, kërkohet sigurisht një kod etike i veshjes që të jetë sa më serioz, duke përshtatur edhe ambientit. Si shikon, ambienti këtu është shumë modern, është relaksues, i qetë, edhe intim, pse jo. Ne jemi këtu në një nga ambientet më të mira të restorantit, që është një prive elitare, që ne përdorim për klientat VIP, të cilat e kërkojnë sigurisht, të kërkojnë dhe privatësinë, kërkojnë dhe një ushqim të mirë, dhe një shërbim të mirë. Pra, ky ambient nuk është i vetmi me sa pashun, apo kjo prive, nuk është e vetmi. Kjo është një nga prive që ne ofrojmë, kemi edhe shumë të tjera, edhe 5 të tjera më saktë, të cilat kompletojnë restorantin tonë. Po, Artin, në pyetjen e radhës, ju lutem na shpjegoni pak dhe për stafin, cilat janë kushtet që pronarët tuaj së bashku me ju keni rekrutuar stafin tuaj? Po, stafi është janë ca kritere që të vish të punosh këtu. Domethënë, stafi duhet të jetë i kualifikuar, të mbaruar minimumi hoteleri turizmin, të di gjuhë të huaja, të njohë produktet, si mishin ashtu dhe peshkun në mënyrë që të ketë të plotësojmë edhe kërkesat e konsumatorit. Dhe kemi dhe një ndryshim mosh ashtu ndryshme të stafit të punës. Pra duke nisur nga ju, sa vjeçar jeni? Po, unë jam 40 vjeç. Po. Domethënë kam pak më sipër se unë, kam dhe më poshtë se unë në punë të tipit që të përshtatemi të gjithë moshave. Po. Në kuzhinën e restorantit tuaj, si kombinohet tradicionalja dhe europiania? Pra gatime tradicionale dhe europiane. Sa
Si kombinohen dhe si është ato? Jemi një restorant i ri me një frym inovator dhe jemi me më shumë te gatimet e reja, duke qenë se edhe klientelet dhe njerëzit gjithashtu përshkojnë këtë gjërat e reja, jo se të tradicionalet nuk janë në fokusin tonë, gjithmonë janë, po të reja janë ato që kërkohen më shumë nga klientët. Po, dhe cilat janë disa nga këto pjatat, gatime moderne, të themi kështu? Gatime moderne, bëjmë miksime, domethënë ke miksime të krudave, përdori kuzhinë italiane, spanjolle, daneze, edhe sigurisht e përzihem edhe me kuzhinën tradicionale shqiptare pak. Po. Pyetja e fundit për ju, zoti Altin, është sa është numri i tavolinave, karrigeve dhe që ekzistojnë në të dyja katët e këtij restoranti kaq elitar, dhe a jeni në gjendje ju me stafin që keni në këtë restorant ti përgjigjeni njëkohësisht në një moment caktuar të gjitha tavolinave tuaja? Ti shërbeni njëkohësisht me stafin që keni? Po, kemi një kapacitet për 200 karrigeve, dhe quajmë 50 tavolina, dhe sigurisht mund të përgjigjemi të gjithë tavolinave njëkohësisht. Sikur të mbushet restoranti njëkohësisht komplet, stafi dhe kuzhina janë 100% i sigurt që i shërbejnë në mënyrë perfekte. Po, dhe me që jemi në këtë pyetje, pra servirja e njëkohshme, me njëhershme të gjithë tavolinave klientëve, a kanë menduar pronarët tuaj që dikur në një të ardhme të afërt të organizojnë në një ceremoni të tipit bankete? Po, të tipit bankete këtu? Po, patjetër, kemi bërë dhe ceremoni dhe bankete të ndryshme, po patjetër, janë bërë, domethënë, duke qenë se është restorant shumë i madh dhe ka opsione dhe mundësi lart, poshtë, që mund të bëjmë një banket, një eveniment, një rast të tjetër. Qoftë grup shoqëror, qoftë familje? Po, patjetër. Domethënë ka opsionet restoranti dhe mundësi, duke qenë se është shumë i madh, që t'i bëjmë gjithë të gjërat, domethënë që na kërkohen. Po, dhe personi juaj, stazhi juaj i punës me që pronarët duke pasur një shef kamarierëve si ju me stazh kaq të krenohen, apo jo? Po, patjetër, sigurisht që po. Sigurisht që po. Sa vite keni kontribuar në këtë? Unë kam rreth 25 vjet që kontribuoj në këtë zanat. Po. Si shef sallë, për veten time nuk kam sa të flas, pasi njerëzit më njohin, po mundohem domethënë që të bëj gjithmonë më të mirën për punën. Po kështu në këtë stazh kaq të vjetër është edhe shefi kuzhinës, si ju, apo jo? Po, sigurisht, edhe shefi kuzhinës ka filluar punë që në moshë të vogël, domethënë, ka kaluar vite duke punuar jashtë shtetit, në Danimark dhe Suedi, biles ka punuar në restorant me hyrje Michelin atje, dhe është shumë i përgatitur. Ecën, domethënë ka një kuzhinë komplekse, fokusohemi ke kuzhina gourmet absolutisht, ai bën pjata gourmet të cilësisë shumë të lartë, që shërben në mënyrë shumë të lartë në një ambient mjaft delikat dhe fin. Atëherë Altin më thatë që ju mbani këtu nga pijet alkolike dhe nga verat, por konkretisht nga pijet alkolike dhe pije shumë të vjetra. Po, shumë e vjetra, kjo është prodhim viti 1960, është një whisky, Scotch whisky, Maxwell. Po, dhe është akoma me tapën e dyllosur dhe vullën që ka të sajën, është nuk është hapër, kjo sigurisht do hapet dhe do konsumohet. Pra, do t'ja servirë një klienti sot? Po, do të serviri një klienti, do hapet, do konsumohet të gjitha, pasi kjo nuk dylloset, no? Po është për kvalitet shumë i lartë. Është diçka interesante për mua, për herë të parë shoh një pije të tillë, kaq të vjetër. Ka një version të kësaj, po whisky, edhe kjo me qeramike dhe kjo vit prodhimi jemi që 950. Të gjitha të prodhuara në Skoci, besoj, apo? Ai është atzeu i whisky. Sigurisht, premium, cilësia maksimale. Pra ju i merrni direkt nga Skocia? Po, direkt nga Skocia. Mario, mirë se u gjetëm dhe ju në ambientet e restorantit Asador, të ndodhur në zonën e Tiranës së Re. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mario, çfarë volum pune jemi pikërisht në zemrën e restorantit që është kuzhina? Çfarë volum pune kryhet në këtë kuzhinë? Atëherë, ky është laboratori i kuzhinës, i Asadorit, domethënë. Këtu gatuhen të gjitha, domethënë, duke thënë që ka pjatë para, dyta, treta, mbëlsira dhe para përgatitjet që ne kemi.
Cila është menuja që ju servirni për klientelën tuaj? Dhe çfarë lloj gatimesh bëni ju? Ku jeni të fokusuar, tek peshku, tek mishi apo mix të këtyre? Atëherë ne jemi të fokusuar të dyja. Kemi edhe mishin dhe peshkun, por që ne kemi produkte që vijnë edhe nga jashtë, për shembull, siç vjen nga Norvegjia, kemi një salmon që vjen nga Norvegjia, apo stafat për ne, plus që kemi edhe produkte që vijnë nga Spanja, Argentina. Sa përqind e menus ose e pjatave që ju gatuani dhe i servini për klientët tuaja mbajnë në firmën Asador? Po ne, domethënë menuja është menduar që 90% e pjatave e menus është e Asadorit, të cilën nuk i gjen vend të tjera. Po, si nga peshku ashtu dhe nga Ashtu dhe nga mishi. mishi. Po cilat janë disa nga këto pjata? Se në pamundësi për t'i përmendur të gjitha, cilat pjata më tipike tuaja? Është ai salmoni iri që na vjen nga Norvegjia, kemi një merluc të cilën na vjen prap nga Norvegjia që vjen i pastruar, pastaj kemi produktet e mishit, domethënë paka shumë janë gjitha një lloj tani se janë hapur goxha. Trajtimi i produkteve është kjo që na bën ne të veçantë. Dhe mënyra e gatimit të mishit për shembull cila është? Më përmendet një lloj zgare? Ne kemi zgaren Josper, cilën ne i kalojmë këtu, pastaj salsat apo sheqeruset janë të tona. Po majonezat e ndryshme që ne të cilat vetë këtu. Po lënda e parë e mishit nga ju vjen? Përmendet paksa nga peshku, një lloj peshku i vjen nga Norvegjia. Atëherë ne marrim nga Japonia, marrim nga Spanja, marrim nga Argentina, pastaj produkte vendeve që gjen freskët. Ndërsa peshkun e merrni kryesisht nga peshkatarët tanë, po? E marrim direkt nga peshkarezat, unë zgjohem mëngjes, në fakt shkoj në Durrës edhe i zgjedh peshqit cilët na duhet. Po, Mario, ju jeni shefi kuzhinës dhe të jesh shefi kuzhinës është një përgjegjësi e madhe dhe ju jeni një profesionist i vërtet. Pra sa vite keni stazh pune si krye kuzhinier dhe a keni punuar ju dhe në Perëndim në Europë? Po patjetër që kemi punuar në Europë, domethënë unë kam nisur shumë i vogël, unë kam nisur 14 vjeç, domethënë si ndihmës në kuzhinë, patjetër, pastaj unë kam punuar shumë vite në Suedi, Danimark dhe vitet e fundit kam punuar, po 8 vitet e fundit kam punuar si shef. Po, dhe nga këto vende të Europës veriore, Suedia, Danimarka, çfarë eksperiencë morët dhe e sollën në Shqipëri? Pra në çfarë gatimi e kanë fjalën? Atëherë, dhe në nordike ka është e ndërlikuar paksa sepse ata kanë marrë nga të gjithë vendet e botës edhe kanë krijuar një ide të tyre, domethënë është si signature, po, si firmën e tyre. Po, po. Unë mësova nga ato kanë përzierje të ndryshme, Japonia, apo Spanja, apo Afrika, apo kanë përzierje të ndryshme, me erzat, Maroko, apo kështu. Kështu është menuja jonë këtu, i kemi paka shumë përzierje. Por tek gatimi i peshkut, vendet skandinave ku ju keni punuar, a ka një specifik veçantë? Patjetër. Pra keni sjellje specifik veçantë të gatimit peshkut? Ne kemi salca të ndryshme, të cilin përdorim radish, ta them shqip, kemi edhe radishin e kalit, apo përdorim ato. Pra, kjo eksperiencë doni të thoni është marrë nga Skandinavia? Nga Skandinavia, sepse ne nuk është se e përdorim shumë. Patjetër, kur ne një gjëjmë horse radish, po, pa duket e çuditshme paksa, po lidhet shumë mirë me peshkun. Kto janë specifikat ndryshme që ne kemi marrë nga salcat. Ka salcat ndryshme. Ne restoranti jonë punon shumë antipasta. Domethënë, ne kemi shumë vëshmëri antipasta dhe salca të ndryshme. Nuk është se i kemi thjesht bazike. Po në lidhje me peshkun crudo, po? Po patjetër që po. Peshkun crudo ne funksionon tradicionale, moderuar paksa. Atëherë kemi marinimin e tradicional, siç është vaj ulliri limon, pastaj kemi një tigër di leche, që është loperuja, që përdorim. Pra kjo është e reja që keni futur? Kjo është e reja, po pak sa. Shumë janë skeptik në parën, pastaj i pëlqen. Po. Mario, pikërisht ndodhemi në orën 13. Kjo është një ditë normale pune. Ka nisur puna për gatimin e pjatave ndryshme? Ka nisur. Puna ka nisur. Me sa po shoh serviren pjatat e para të supës, apo jo? Me sa dëgjova? Po ka arborosia, kanë supë. Porositë e para kanë ardhur tek kuzhina. Ka nisur. Ne hapim në orën 12, kështu që
Po. Mario, dhe në vazhdim të intervistës që jemi me ju këtu në kuzhinë, do ju lutesha që për kamerën e emisionit Gjurmët të gatuani 1, 2, 3 pjata tipike që t'jemi prezente ne kur t'i gatuani dhe kur t'i servirë. Tjetër. Shoh që keni një grup klientësh dhe po përgatisni një menu degustimi. Sa pjata do përgatisni për ta dhe nga fillon dhe deri ku shkoni? Ne kemi menu degustimi sot 30 vetash, kemi 9 pjata. Fillon qëja pjata në parë, në ambus bushe dhe të fillon të ambusire. Po. Faleminderit, punë të mbarë. Faleminderit.